Kaj që që keni po miratimin e krejti projekt ligje, këtë sak deri tash edhe këtë nguti që me kalu sa ma shpejt tash? Që nga fillimi sajtë, më thonë jo përmand që është hera 3 që po tentohet që të aprovohet ky projekt ligj, e që faktikisht gjithmonë qeveria ka tentuar me procedura të përshpejtuara, diskutimi publik në qeveri ka mungu, edhe pse kemi pas një projekt ligj i cili në tërësinë e saj ka ndru konceptin e konfiskimit pasurisë. Një prej ati penal në konfiskim civil të pasurisë, e që jo në shumë shtetet të botës ekziston dhe për këtë arsye, duke pas parasysh që kemi një projekt që mund të jetë potencial për cënime të drejtat të njerëzit, është dashur të ketë më shumë kujdes qeveria dhe legjislacionet dhe kuvendi derisa ky projekt ligj të hyjë në fuqi me qëllim që mos të lehet rastësisë në asnjë pjesë të këtij ligji. E mira që sot që nuk u t'i kalu, domethënë konsultimet publike që opozita ke kundër këtyre për shpejtimit edhe në procedurë legislative që të shkon sa më shpejt ky ligj dhe të hyjë në fuqi pa i adresuar të gjitha çështjet që faktikisht ende po dalin çështjet të cilat nuk kanë adresuar qoftë nga Komisioni i Venecias, qoftë edhe më herët edhe nga shoqëria civile që ka adresuar, e të cilat janë gjetur edhe si shkeli kushtetuese nga gjykata kushtetuese që 2 herë, një herë në çështje meritore, pastaj edhe një herë në çështje procedurale, dhe duhet të kenë kujdes. Opozita nuk duhet të bjen në presionin e qeverisë dhe të partisë në pushtet për shkak të populizmit të tyre dhe këta të binë në presionin e partisë në pushtet, me që pasi që tani mund të kemi edhe zgjedhje dhe të kalohen procedurat dhe të hyjë në fuqi një ligj i cili prap ka defekte. Ne kemi, domethënë, problemi më i madh i këtij ligji është pavarësia e tij dhe ne nuk duhet të anashkalohet kjo çështje. Kemi një komision mbikëqyrës i cili përbëhet prej 5 anëtarëve, e cilët partia pushtet secilin prej tyre, domethënë mund ta ketë person të kapur politikisht. Kemi drejtorin e Agjencionit për parandalimin e pasurisë, njësitë të inteligjencës dhe 3 që zgjedh Kuvendi i Kosovës, domethënë të gjithë shkojnë me shumicë të thjeshtë. Procedura zgjedhjes është me shumicë të thjeshtë dhe potencialisht partia në pushtet mund ta kapë komplet komisionin për mbikëqyrjen e byros. Mos flasim pastaj edhe për drejtorin që ka kompetenca shumë të mëdha e që të njëjtit i është lënë mandat 7 vjeçar që edhe nëse humb zgjedhjet prap ta kenë personin e tyre në një agjencion e cili mund të përdoret pastaj edhe për mos ta quajmë edhe për gjueti ndaj personave të tjerë. Kështu që besoj që është bërë mirë sot që u ndalu kjo tejkalimi i procedurave dhe faktikisht të tentohet që konsultimi publik i qeverisë që ka mungu, ta kemi tash në Komision Legjislacion të merret edhe mendimet e shoqërisë civile, e ekspertëve të ndryshëm, po prapë të adresohen çështjet që janë gjetur nga Komisioni i Venecias, me qëllim që në fund ta kemi një projekt ligji i cili do ta kalojnë në të herën e tretë, ndoshta filtrin e gjykatës kushtetuese dhe të mos kemi shkelje të drejtat njerëzit nëse i njëjti hin në zbatim. Faleminderit, zoti Bajraktari, cilat janë problemet që i keni po në këtë projekt ligj tash pas atyre vërejtjeve që janë dhënë në akt gjykim të gjykatës kushtetuese që po thuhet se nuk janë adresuar? Fillimisht qasja që nga fillimi u tha edhe paraprakisht sa i përket procedimit të këtij projekti që lë shumë për të dëshiruar dhe pikërisht që nga emërtimi i tij, pastaj natyrisht edhe qasja që ndjek lë hapësirë shumë për të dyshuar se cili është qëllimi në vetvete që shifet prapa kësaj nisme, pavarësisht që duhet thënë që në krye të herës që nuk ka asnjë raport, as vendor as ndërkombëtar që ka kërkuar një gjë të tillë, një formë të tillë të konfiskimit, mirë po megjithatë më që tash po shihet që ka një vullnet, le thosha, në përgjithësi për sa i përket spektrit politik që për ta çuar përpara këtë koncept të ri, megjithatë duke qenë si i tillë, besoj që nuk duhet të kalohet kështu me këto nguti, sepse në instancën e fundit është tentativë për të hedhur hyjve opinionit, sepse edhe nëse hipotetikisht shkohet në zgjedhje, prap ky mekanizëm do të jetë jo funksional deri në konstituimin e Kuvendit të ri, sepse siç dihet konstituimi i tij ndërlidhet me zgjedhjen e anëtarëve, 3 anëtarëve të Komisionit Mbikëqyrës, e cila është natyrisht përgjegjësi e Kuvendit, për shkak natyrisht që do ta bënte jo funksional këtë nismë edhe në rast se shkohet në zgjedhje. Sa përket përmbajtjes, me theks veçantë aspekti i pavarësisë le hapësirë shumë për me dëshiruar dhe besoj që në rast se ka vullnet në mes të 2 leximeve kjo çështje mund të adresohet, pavarësisht faktit që
është thënë dhe thuhet jo pak raste edhe për sa i përket zgjedhjes së anëtarëve të Komisionit Mbikëqyrës, mirë po edhe drejtorit që është në 80 atje e kushtetutës që përcakton mënyrën e vendimarrjes, mirë po këtë çështje ka interpretuar edhe gjykata kushtetuese duke i referuar edhe standardeve të Komisionit të Venecia, sipas të cilave ka përcaktuar që pavarësisht faktit që kushtetutat e vendeve anëtare përcaktojnë standarde të tilla, ato duhet me kuptuar si standard minimal, mirë po që në fakt kur ka mekanizma të tillë aq më tepër kur bëhet fjalë për mekanizma të tillë të cilët natyrisht që edhe pritshmëritë legjitime të publikut janë që këto me qenë sa më të pavarura, është e rekomandueshme dhe nuk është shkelje kushtetuese përkundërzi, është çështje afirmative, mundësia që atë shikohet një standard më i lartë për sa i përket zgjedhjes së organeve drejtuese me theks veçantë drejtorit, sepse në referencë të dispozitave të ligjit ka kompetenca bukur të mëdha për sa i përket procedimit të çështjeve në kuadër të dispozitave. Ligji në 72 nenit, drafti në 72 nenit e tij është, le thosha, një ligj në kuptimin edhe material, por edhe procedural në vetvete, pavarësisht që në jo pak raste ka duplifikim të çështjeve që rregullohen edhe me ligjet e tjera, për shembull përcakton që çka duhet me përmbajt vendimi gjyqësor, që ka bukur shumë ligjet e tjera që përcaktojnë një gjë të tillë dhe rrjedhimisht nuk është që ka nevojë për një dispozita të tilla. Pastaj ajo çka në fakt vrehet ndoshta edhe mungesa e anëtarëve të sistemit gjyqësor që nuk janë konsultuar mjaftueshëm përcakton disa afate që në bindjen time janë jashtëzakonisht të shkurtra që në instancë fundit unë jam a priori në rregull që me përcaktua afate, mirë po për shembull brenda 2 ditë, brenda 3 ditë, do të thënë shpesh mund ta qesin sistemin gjyqësor në situata jo fort të favorshme për sa i përket procedimit, sepse siç dihet sistemi ynë i drejtësisë është bukur shumë i ngarkuar me lëndë, prandaj situata të tilla do duaj me pas parasysh që me dhënë hapësirë pak më tepër. Pastaj është edhe i kontestueshëm në bindjen time po ashtu edhe neni 25 i draftit që ndonë se mos e ekuivalenton me masën e përkohshme tek procedura civile, megjithatë palëve ja pa mundson këtë fazë të procesit me dhënë komente dhe për me dhënë pikpamjen e tyre para se me vendos gjykata, çka në bindjen time vetëm sa e komplikon situatën, sepse pastaj pas paraqitjes së ankesës organizohet seancë dëgjimore, që realisht do të mund të organizohet kjo para marrjes së vendimit të gjykatës. Gjitha këto në bindjen time janë elementet që vlen të diskutohen dhe në rast se ka vullnet me disa amendamente, jo numër i madh, mund të adresohen në mënyrë që eventualisht Kosova ta ketë një ligj të mirë që adreson mbase edhe këtë konsensusin, siç e tham, të spektrit politik, ndonë se siç e thash unë jam skeptik a ka nevojë për një gjatë të tillë, sepse legjislacioni ynë është mjaftueshëm, përfshir edhe ligjin për kompetencat të zgjeruara të konfiskimit të pasurisë, i cili ofron bazë të mirëfillt dhe të mjaftueshme ligjore për konfiskim, vetëm duhet me pas vullnet dhe gatishmëri nga ana e sistemit me theks veçantë prokurorial. Zoti Shola, ju keni qenë prej fillimit para